e kom pa emisionin e ju i rastësisht, kur kom qenë duke punu, edhe për një moment i kom lanë që ajo më kanë dubo edhe kom thonë tasha, bilen kam, edhe kur e kom pa ndryshimin, bashte momenti ndryshimit, thosh wow, qysh ka mundësi, edhe më ka zhu kureshja që dhënë që ashtu po du me pa vetë ndryshe. Rinia është forca e një vendi që më nëtë me qupër para një vend. Bravo! Për që ata, njëve na duhet motivim për i gjithë tjerve. Ku një person ndihet mirë vetë vetën e vetë, ai mund të botën me sundu, mund të qka do me bo. Bravo! Nëse si mund gëndi qka. Bravo! Bravo!